Një pjesë e konsiderueshme e banorëve të Tiranës përdorin depozita ujë, qoftë personale apo të përbashkëta, por jo të gjithë janë të ndërgjegjshëm për rëndësinë e pastrimit të tyre. Në rastet e pallateve të reja, kur depozitat janë të përbashkëta, bara e koordinimit të procesit të pastrimit të tyre bie mbi administratorët e pallateve, të cilët duhet të ndjekin të gjithë procesin, që nga vënja në djeni e asamblesë së banorëve e deri tek pajisja me certifikatën e pastrimit, por janë banorët që duhet të kontribuojnë financiarisht. Edhe janë të gatshëm ndërgjegjshëm, por ka edhe një pjesë që është vështirë t'i bindësh. Administratori ka detyrim ligjor që të paktën 2 herë në vit të bëjë pastrimin e depozitave. Kemi depozita që janë montuar që rreth viteve 95-2000, të cilat kanë një amortizim të papar, domethënë është domosdoshmë që ndronë si depozita. Ndërkohë, në rastet e depozitave individuale, janë vetë banorët që duhet të kujdesen për pastrimin e tyre, por ata jo gjithmonë kanë ndjeni, ndonse e vënë re se uji që rrihet prej tyre nuk është i pastër. Sa shpesh e pastroni depozita? Asnjëherë s'e pastroj. Nuk kanë avull. Kur del ujti nga depozita, vjen ujti me erë të keqe. Unë e mbylla depozitën. Unë jam vetë kimisë dhe kam kontrolluar, e shikoj që kur është për të pastruar, e pastroj. Nëse nuk pastrohen, depozitat shndrohen në një vend grumbullimi të mikrobeve, që kontaminojnë ujin duke i kthyer në faktor rreziku për shëndetin e qytetarëve.